ne vetë zoti Kelmendi, nuk kemi asnjë përgjegjësi për këtë situatë, për një komunikim jo të rregullt me aleatët. Fakti që Christopher Hill ka patur qëndrime shumë pro Kosovës dhe ju po thoni që nuk i ka. A ka një përgjegjësi Prishtina për këtë komunikimet e kryeministrit Albin Kurti? Natyrisht ne nuk mund ta fajsojmë vetëm Unionin Evropian në qëndrimet të cilat i merren, ndonse ne i dimë ty përfaqësuesit Unionit Evropian të cilat janë kundër shtetit, shtetit pavarë në sovran të Kosovës, njënën onë është zoti e Borel dhe në tjetër zoti Lajçak. Fakt, ata nuk janë kundër, po janë vëndet për, nga ata vinë, nuk e njojnë akoma Kosovën, për arsye të brëndshme. Pra ndje dhe të këty këta, të cilat të shtasin në emën të Unionit Evropian, bashkimit Evropian, nuk jonë të barabartë në raportet Kosovës e vi, po jonë të njanshëm dhe në qëndrimit të cilat paraqiten, e kemi parë edhe kohën e fundit, zoti Lajçak, ende nuk del me kërkesa, si pas marveshës së arritur në Bratislavë, për heqjen e masave të cilat Unioni Evropiani ka vënë mbi Kosovën. Në anën tjetër, duhet të themi, se pashtu Christopher Hill ka pësuar një ndryshim shumë të madh në politikë kundruar së bisë, dhe në këtë vetim, duhet të flasim edhe për zotin Gabriel Escobar, i cili ndonë se i rëthuar nga senatorët dhe kongresmenet që kanë arritur të krastitin paka shumë politikën e ti kundrullës Balkanit, me gjithate, ende nuk ka hequr dorë nga rruga e til se me Serbin duhet në këtë mënyrë të vazhdo të matutje dhe Serbia është ajo dhe Aleksandar Vučić është ai me të cilin mund të realizohet paqja. Në këtë rrugë, Kosova ka filluar me bë gabime të ndryshme gjatë rrugës e til të cilin e ka funderi me tash. Gabimet kanë filluar në vitin 1910-1911, në momentin kur i vumën e thojzat në shtetin e pavarë në sovranë Kosovës, në diskutimet me palen serve që e filluar në atë kohë me Bruxelles. Vazhduan pastaj me takimet të ndryshme të cilat ju po thoni se përdorët termi 1910, 2010-ën e kishit fjallën. 2010-ën e kom fjallën. Po, 2010-ën, lapsus, po. Dhe pasaj vazhdoj me takimet të ndryshme dhe marveshjet të ndryshme të cilat u arritën me ndërmjetësimin e Unionit Evropian me Serbisë dhe Kosovës. Erdhën te marveshja 2013-2015 ku Kosova bë vegël e faktorit ndërkombëtar që Serbia të realizoj piksonimit e veta një pjesë të veçanta të Kosovës. Dhe kështu suaj arritëm në ma vonë në marveshje pas marveshjeve dhe erdhën deri të gjenja në vitin e kaluar ku gjenja eskaloj me veprime të ndryshme të pamotura të qeverisë së Kosovës, ndonë se janë të drejta, juridikisht të lejushme dhe juridikisht kushtetuese dhe natyrisht të kapshme dhe të logjikshme në punën e tillë, por është dashur për mendimin tim që ato marrëdhëniet, që ato masa të zbatojnë në bashkëmëri, në përputhje me ideologjinë dhe politikën dhe në bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në mënyrë që masat e tilla të kenë sukses.